Prim shumë se 3 vjetësh, kjo çadër është streha e vetme e familjes Nikoli në Malësi të Lezhës. Banesa e tyre u bë e pabanueshme nga tërmeti 26 nëntori të vitit 2019 dhe që prej asaj kohe, nëna me 2 fëmijët e saj nuk ka një çatim mbi kokë. E zonja e shtëpis tregon vështirësit që po përballen përgjatë këtyre 3 viteve, ndërsa askush nuk i e përgjigje se kur do të nis shembja dhe rindërtimi i shtëpisë së tyre të pabanuar. Ball, ball, bie shi shumë, çdo gjaje zgjidha çfarë thon. Ma, çadër, kontenier, ju kanë pru? Po, çadër në kanë pru. Na pat prishi era. Pra biti rritë jo zë këto? Po, pritëm se po, na rrgullojnë shpinë, po asë i gja. Sa vështirë ka qenë për ju, ke për ju? Bol, bol e vështirë. Nuk e di që të tham. Edhe, a mendoni se kur mu t'ja rrgullojnë banesën? Nuk e di as vetë, ato thuni kanë marë firmat, janë tërhek. Firmat janë të vazhduar gjithë sekond, nuk e di tash. Familja trajtohet me bonus qiraje, por thon se nuk mund të largohen nga fshati pasi e kanë të lidhur jetesën me bujqësinë dhe blegtorin. Banojm këtu, ne kam pas shtëpi me qira në Lezhë, pa të marr djalë, unë i thash nuk ka mundësi, se kam baktit në i vjedhin. Pra nuk largohesh të? Jo, s'ka mundësi. Tu qëndroni natë? Po. Kam me babën e 2 fëmijët që jam këto. Zona e Lezhës ishte një ndër zonat e prekura nga tërmeti nëntori të vitit 2019, ku makuteria njerëzore dhe tërbimi i natyrës vran 51 persona dhe shkatruan qindra shtëpi. Në Lezhë, sipas të dhënave zyrtare, deri tani janë strehuar në shtëpitë e reja 198 familje, ndërsa 207 kanë përfituar grantin dhe po i ndërtojnë vetë shtëpitë dhe për 41 të tjerë procesi i rindërtimit nuk ka nisur ende.